kur i kanë mbetur 2 javë nga fati ligjor për të dekretuar datën e zgjedhjeve të ardhshme, presidenti Bajram Begaj i përfundoi konsultimet me partitë politike. Pas një surpriz, dy përfaqësuesit e Partisë Socialiste, Blendi Klosi dhe Niko Peleshi, pas më shumë se 45 minutash në zyrën e presidentit, propozimin e tyre e bën publike dhe për mediat. Për Partinë Socialiste, çdo datë është një datë fituese, një datë për cilën ne jemi përgatitur prej kohësh. Në procesin zgjedhor është futur një element i ri shumë i rëndësishëm, që është vota e emigrantëve, dhe për të përgatitur sa më shumë këtë proces, për të lënë më shumë kohë të gjithë emigrantëve që duan të marrin pjesë me drejtën e tyre për të votuar në zgjedhjet politike në Shqipëri. Ne kemi kërkuar që data 11, data më e skajshme mundur nga hapësira që t'jep kodi zgjedhor, t'jetë data e zgjedhjeve. Ndërsa Partia Demokratike, e cila ishte e para në agjendën e presidentit, ashtu siç paralajmëroi, nuk dërgoi asnjë përfaqësues. Shpjegimet i dha kryetari i tyre Sali Berisha përmes një konference për shtyp, i cili akuzoi kreun e shtetit si një marionet të kryeministrit. Haram Bego do përcaktoj atë që i thot Edi Rama, por në rast se ekspertët tanë e gjykojnë se për votën e shqiptarve jashtë vendi, ne nuk kemi kundërshti për të gjetur kohën më të përshtashme, por të garantoj se Haram Bego a i cakton vetëm datën që i thot Edi Rama. Konsultimet presidenti Begaj i mbylli me Ilirian Celibashin, kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili njëjtë si socialistët propozoi datën 11 maj, për të vetë me në arsye më shumë kohë për emigrantët. Ndryshimet e kodit zgjedhor për sa i përket votimit nga jashtë u bën mjaft vonë dhe në një kohë në kohën që ngelin dispozicion për KQZ-n, natyrisht që na shtyn që të nxisim presidentin e Republikës që datat 11 jetë data më e përshtatshme. Dhe rekomanduam tek presidenti i Republikës që të jetë data 11 edhe pse kjo kërkesë mund të jetë e përputhur me kërkesën e dikujt tjetër, por nuk ka lidhje. Ne nuk shikojmë agjendën politike, ne shikojmë realisht mundësinë që kemi. Më herët partitë vogla opozitare propozuan datën 4 maj për shkak të Komitetit Politik Evropian që mund të mbahet në datë 9 në Tiranë e që sipas tyre mund të ndikojë në rezultatin zgjedhor, por kryekomisioneri Celibashi nuk ishte në gjendje të deklaronte nëse ky aktivitet që do të bëjë bashk liderët evropian konsiderohet si një aktivitet i ndaluar ose jo. Nuk mund ta them tani dhe sot dhe nuk mund të gjykoj për aktivitete të cilat janë në agjendën e gjithë sekujt për të zhvilluar në të ardhmen. Vetë kreu i shtetit i konsideroi të mbyllura dhe konstruktive konsultimet me palët dhe tashmë i takon atij të dekretoj deri më datë 10 dhjetor se në cilën datë do të mbahen zgjedhjet e ardhshme parlamentare, mes 4 apo 11 majit.